Për shëndetje, miqtë e mi të vegjël dhe mirë se erdhët këtu në kanalin tonë funkidscollection.com, ku sot ne do të ju paraqesim një tjetër video për Halloween. Dhe sot ne do të shndërrojmë këtë kungull në një tjetër personazh të Disneyt. Dhe këtë radhë kemi zgjedhur një personazh nga filmi i shumë përfolur dhe filmi i ri Star Wars. Dhe personazhi për sot është Darth Vader. Në këtë komplet përfshihen koka, pllaka e krahërorit dhe dy krahët. Atëherë pa humbur kohë të hapim këtë komplet dhe le të shndërrojmë këtë kungull në një personazh Disneyt, siç është Darth Vader. Këtu kemi kokën. Pllakën e krahërorit. Dhe dy krahët në njërën dorë. Në dorën e djathtë, pra, mban një shpatë. Dhe mbasi kemi hapur vrimat mbi kungull me një kaçavit, jemi gati që të ngulim pjesët e personazhit ton, që është Darth Vader. Ngulim kokën. Ngulim pllakën e gjoksit, pra mbrojtësen e krahërorit, dhe në fund ngulim krahët. Dhe personazhi ynë, Mr. Darth Vader, është gati për luftë. Pra kemi shëndëruar këtë kungull të vogël dhe rrumbullak në një personazh të Disneyt, siç është Darth Vader. Kjo pra të dashur miqtë e mi të vegjël, ishte gjitha kishim përgatitur për ju sot. Faleminderit që shikuat videon tonë dhe vazhdoni që ndroni me ne në funkidscollection.com për të tjera video për Halloween. Deri në videon tjetër, miropafshim!